Dashurmish, mirëmëngjesi, mirë se erdhët edhe këtë të diel për qëndruar së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në ditën e weekend. Sot kur data shënon 3 korrik 2016. Do të jemi së bashku për gati 20 minuta në pjesën e parë informative ne do të përcjellim titujt kryesor të gazetave për të ndalur më pas nga ora 8:30 në vazhdim me të ftuarit tan për të folur për temat të ditës, por edhe për çështje aktuale, pse jo, edhe për futbollin, duke qenë se jemi në javën e fundit të kampionatit europian Euro 2016, tashmë janë përcaktuar edhe skuadrat gjysmë finaliste, kjo edhe pas ndeshjes së mbrëmshme ndërmjet Gjermanisë dhe Italisë, pas një loje të mundimshme të dyja skuadrave, duhet themi, ka arritur në fund nëpërmjet penaltive të triumfoj Gjermania. Mirë, ne jemi rikthyer përsëri në studio me të ftuarën e parë. Kam kënaqësinë në studio të kem Blerina Ago nga Albania Rafting Group. Mirëmëngjes të dashur, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, një diel të bukur për të gjithë. Faleminderit. Kur themi rafting, ideja na shkon që ndoshta po e nis nga kjo me fundin nga aktualiteti që në ver bëhet rafting, ka njerëz që lën bregdetin ato rrezet e diellit për të përkushtuar rafting. Po, ne kemi mundësi të bëjmë rafting edhe gjatë verës dhe zhvillojmë në Lumin Vjosa, në qytetin e Përmetit. Dhe mendoj është pika ideale për gjithë turistët e bregdetit, të cilët për pakor mund të arrijnë në destinacionin e qytetit e Përmetit, qytetit të Ndafilave, i maleve të egra dhe me shpatet e larta, po njerëzve të butë dhe të dashur shumë mikpritës, dhe të bëjmë për një ditë të paktë në rafting në Lumin Vjosa, të bëjmë një pushim më aktiv dhe më të freskët, sepse fillojnë dhe eksplorojnë për vetë se kësaj edhe kanionin e Llëngaricës dhe mund të shijojnë pas dite kur temperaturat bin dhe pak ujra termale të bënjës. Blerina, sa e vështirë ka qenë, ndoshta që nga fillesa dhe deri tani, fillimet e para, kam përshtypjen për të bindur njerëzit që rafting nuk është një sport i frikshëm për ta provuar edhe për ta përjetuar si eksperiencë. Mua për shembull, nga ato që un kam parë dhe kam ndjekur, do ta kishe shumë të vështirë për ta marrë guximin për ta provuar. Ndryshe do flas nëse do ta provoj, pa diskutim, po. Sa e vështirë ka qenë për të bindur skeptikët, kashi frikës flas, jo kashi asaj që do të bëjnë. Në fakt është e vërtet, sfida jonë më e madhe ka qenë ndryshimi i mënyrës së të menduarit apo i kulturës së njerëzve. Sepse nuk jemi munduar dhe kemi punuar shumë vetëm për të zhvilluar një produkt në bazë të standardeve ndërkombëtare, që do thotë edhe për sa i përket shërbimit, ishte në nivelet më të larta, duke konsideruar pajisjet, cilat ishin në konform të KE-s, por gjithashtu edhe guidat profesionale. Pra të ishim konkurruese të barabartë me gjithë rajonin. Jo, ne kemi pasur një sfidë shumë të madhe të ndryshoni mentalitetin e njerëzve. Në fillim na konsideronin të çmendur, budallënj, ku po shkoni kështu, sepse krijonin një perceptim sikur ishim duke luftuar me jetën. Por jo, në fakt, rafting në Shqipëri është rafting turizëm. Lumin tan, ne në fakt jemi të bekuar si vend që kemi një shumë të madhe lumenj, kështu që ka dhe nga ata lumenj, të cilët janë të përballueshëm nga çdo person me gjendje të mirë fizike, të cilët e duan natyrën dhe duan të kenë një eksperiencë ndryshme. Mendoj gjithashtu se edhe panjora të frikson, ndoshta kjo ka qenë arsyeja, sepse unë mbaj mend edhe herën time të parë kam qenë çike e friksuar në panik, në ankth, çfarë do më ndodhi, si do ta përballoj, sepse thjesht gjëra që njeriu me mendimin që po bëja diçka të re, më krijonte ato të ankthit, por aq është vetëm ato sekondat e para, ose mund të themi momentet e para që merr instruksione, që është ajo periudha sa mbjetohesh me veshje, që e ke pak atë ndjesinë të panjohurës. Pastaj sa po futesh në lumë dhe fillon me skuadrën dhe merresh me rrëmbesat e para të Osumit apo të Vjosës, vetëm adrenalin dhe ti nuk e ku ta çosh kokën më përpara nga bukuritë që shikon. Nëse lumi është shumë i rrjedhshëm, domethënë ka rrjedhshmëri për shkak të kohës, nëse i referohemi ndoshta stinës së dimrit, kur koha mund të jetë edhe e zymtë dhe merreshje dhe lumenjt janë më të fryrë, të ngelet kohë për të parë bukuritë apo e ke mendjen vetëm të shikosh ku do ta çosh barkën dhe në çfarë drejtimi do ecësh me skuadrën? Në fakt, nëse flasim për muajt shkurt mars, të cilët janë muajt
e atyre njerëzve që kërkojnë më shumë adrenalinë, që nuk duan më të guximshmit, i del kohave të shkojnë liceet atleteve të tyre, sepse janë gjithkohës duke i rrëmuar, por ato është edhe ajo adrenalina më e madhe. Në qofë se ne kanionin e bëjmë mesatarisht 2 orë gjysë 3 orë, aty bëjmë për 25 minuta. Kjo ndoshta ndihmon. Do të thotë ne ecimosh, do se zbresim më përpara se makinat. Por kjo është për një grup specifik njerëzish, ose për ata njerëz të cilët kanë bërë disa herë rafting edhe tani duan të provojnë diçka më të fortë, ndjejnë një adrenalinë më të madhe. Kurse duke filluar që nga muaji prill e deri në muajin tetor nëntor është për të gjithë personat, madje aktualisht është edhe për fëmijët mbi moshën 5 vjeç, për të gjithë familjen. Me thënë një familje nëse mund të nëse zgjidhet të bëj rafting edhe ka një fëmijë mbi 5 vjeç mund ta aplikoj këtë. Po, mund ta aplikojnë, madje ne kemi pasur edhe breza, 3 breza, një prit, fëmijët, prindrit. Dhe është kënaqësi shumë e veçantë, në fakt se nëpërmjet rafting ne jo vetëm që promovojmë bukuritë e Shqipërisë, ka qenë sfidë edhe të thyej mentalitetin, njerëzit nëse quajnë pushim ideal, pushimin jashtë Shqipërisë, sepse mendoni gjithmonë që Shqipëria nuk ofronte ato standarde dhe ato nivele shërbimish. Mund të them që fundjava rafting në kanionet e Osumit, Skrapar apo në Përmet në Vjosë mund të konsiderohet nga ato pushimet autentike të veçanta, do t'a quaj edhe të ekselencës. Turistë të huaj të cilët vinë posaçërisht të rekomenduar për të bërë rafting ka pasur, besoj ka. Po, dhe ka për herë më shumë në rritje nga vitin në vit. Dhe janë kryesisht turistët individual, pra turistët të cilët vinë në Shqipëri, por nuk kanë një programim të një turi, grand turi, ose turi kombëtar, janë ata turistë eksplorator. Dhe besoj që janë shumë të rëndësishëm, sepse në mendimin tim, gjatë gjithë këtyre viteve që jam angazhuar me turizmin, kam bindit që Shqipëria ka një potencial shumë të madh për të zhvilluar turizmin në aventur, pra të ndërthurur kultura me natyrën, sepse shumë më tepër ndjejmë një numër në rritje të këtyre turistëve. Dhe në fakt nuk është e çuditshme, sepse vetë Shqipëria është një pikë kurioziteti për turistët të cilët duan diçka ndryshe, jo turizëm masiv, pra ata nuk janë të kënaqur të shkojnë në resortet e mëdhaja, që ne në fakt nuk i kemi këto, kështu që pikërisht prandaj vinë te ne. Është një arsye për të na zgjedhur. Po, për të na zgjedhur, pastaj duan vende të fshehta, vende të paeksploruara, vende të cilat i kanë ngelur një veçori, një autenticitet, të cilët gjejnë aty trashëgimi, kulturë, si përsa i përket gastronomisë, përsa i përket dhe trashëgimisë historike, dhe në fakt në Shqipëri nga veriu në jug gjenë një diversifikim të produktit dhe të shërbimeve që ofrohe. Në çdo zonë ka specifika dhe veçoritë e veta. Por paralelisht kërkojnë këto vende të cilat kanë kaluar një tranzicion ekonomik, social, historik, siç kemi kaluar ne që për mbi 45 vjet kemi qenë totalisht të izoluar, dhe këta janë turistët që bëjnë ambasadorët e parë të një vendi, të cilët fillojnë dhe lojnë përshtypjet e para, dhe unë e shikoj se si ndryshon nga vit në vit përshtypjet që lihen tek ne në rrjetet sociale të komunikimit botërore, si Booking ose TripAdvisor, ndikojnë shumë, ndikojnë në zgjedhjen që bëjnë, sepse shumë nga turistët e huaj që vinin them, si na gjet ose pse po zgjodhët të bëni rafting në Shqipëri, dhe tha po kemi lexuar, po pam në TripAdvisor, plus që tani më ne bëjmë një pritje shumë të madhe të gjithë turistëve që shkelin aeroportin e vetëm në vend, në Rinas, ku themi që rafting është nga gjërat që duhet të bësh në Shqipëri. Pra mendoj janë të ndërthurura të gjitha këto e kuptoj. Aspekte. Ka një turne ose gar rafting ndoshta europian dhe botror? Ekziston? Dhe nëse po, juve a merrni pjesë, a keni provuar të merrni pjesë? Patjetër që ka, ne jemi të antar me të drejta të plota në Federatën Ndërkombëtare të Rafting, sepse prej vitit 2011 Shqipëria ka federatën e vetë të rafting. Ka çdo vit kupa, kampionate botërore, europiane, por pjesëmarrja jonë pa diskutim që është e limituar në varësi të fondeve, sepse aktualisht ne jemi duke ngritur një nga qëndrat më inovative
është konsideruar dhe me ide të gjelbërta në Ballkan, Albanian Adventure Resort, e cila konsiston në rivitalizimin e një ishere parti ushtarak, mbi kanionin e Osumit, totalisht amortizuar dhe të papërdorshëm për vite me radhë, në një qendër mikprice për gjithë turistët, vendas dhe të huaj. Dhe së bashku me federatat e tjera të sporteve në natyrë, si të motociklizmit, alpinizmit, paravelës, e shumë të tjera, ne jemi duke zhvilluar edhe 15 produkte të tjera, ku ti, kur vjen dhe vendos të vizitosh për disa ditë qarkun e Berati dhe Gjirokastës, sepse kështu ndodhet kjo qendër midis dy pasurive të UNESCO-s, të shqetësohesh vetëm për sportin e aktivitetit që do të duash të ndjekësh. Kështu që le të themi që ngjarja më e rëndësishme ku ne kemi parë pjesë që në momentin e krijim ka qenë kampionati botëror i rafting në Republikën Çeke dhe shpresojmë që shumë shpejt edhe nëpërmjet kësaj qendre, në të cilën kemi partner Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, të arrijmë që të sjellim një kampionat botëror në Shqipëri, sepse këto lloj evenimentesh janë mënyrat më të mira për të promovuar një vend. Aty e keni menduar si një qendër pritse për të bërë gati pastaj aktivitetin e radhës, apo edhe një qendër ku mund të akomodohen turistët që vinë nga jashtë për qëndruar ndoshta disa ditë tip hotelerie? Jo, në fakt të qëllimi nuk është i hotelerisë, por është i aktiviteteve, i sportit. Kështu që ajo do jetë një qendër e organizuar në disa qeliza, sepse është pak a shumë si ai komuniteti si hojet e bletës, që secila nga qeliza do jetë funksionin e vetë, por që janë të lidhura me njëra tjetër. Dhe marrim rastin e rafting. Rafting ka nevojë për magazina, ka nevojë për pika servisi, sepse mirëmbahen gjitha pajisjet. Por pa diskutim zyrat tona të administratës, vendet ku ne do t'i tregojmë, do t'i udhëzojmë turistët. Dhe do ketë fjetina kampingje për nxënësit e studentës, sepse për shkak të bashkëpunimit që ne kemi me qeverinë shqiptare, ne kemi marrë detyrimin dhe përgjegjësinë që për herë të parë të zhvillojmë kurrikula mësimore e dyrë deri në 3 javore. Për 300.000 nxënës e studentë që janë në Republikën e Shqipërisë dhe të paktën një herë çdo kush prej nxënësve, studentëve do ketë mundësi që të vijë dhe ta zhvillojë këtë program në mes të natyrës, me tema për punën në grup, për gjeografinë, për historinë, për mjedisin, por ne mendojmë që shumë e rëndësishme që të vijnë vetë në kontakt me natyrën, sepse ashtu ndërgjegjësohen më shumë, ashtu janë më të ndjeshëm. Edhe e mbrojnë, edhe e duan më tepër. E vërtet, kur janë kontakt, është akoma dhe më e ndjeshme, më i lartë niveli i sensibilizimit. Ne do të kemi, nuk e di nëse janë gati nga regjia, disa opinione, disa mendime në lidhje me Rafting Albania Group, për të gjithë ata që e kanë provuar ndoshta për herë të parë, apo për të disa të nerë, po unë kam përshtypjen, nëse bën një herë rafting, do kërkosh të rikthesh. Po, 5 herë, 6 herë. 5 herë, 6 herë, është shumë interesante. I kemi, do t'i kemi pas pak disa opinione. Cili ka qënë, ndoshta nga personajet VIP, nëse mund të qose të njohur, i cili me zi është bindur, ndoshta jo me emra, ose qëfar keni bërë për ta bindur që erdhe deri këtu, provoje më së triqë? Po, në fakt, më shumë pësa për personajet VIP, unë në mendoj që ka qënë shumë e vështirë me miqë ta në fillim. Miqë? Po. Për t'ja mbushur mendje? Për t'ja mbushur mendje dhe për t'i futur në kanion. Kemi folur pa fund, me javë të tëra, i kemi treguar foto, edhe okej, mirë, bukur, ju jeni të çmendur për fundorin, edhe okej, fund javë do vishme ne. Në regull, më pas i shikonin të nesërmi që vini dhe qalonin, dhe thoshin e omë dhe amkema, luajta futbol, dje, uvrava. Oke, thoshim ne pa probleme, shikonin pasaj që kalonin ato minutat e përgatitit, se ishte normal dhe kuptonin që gjithka i kishte nga frika. Po mirë, thoshim ajtë ti në kanion, shife nga si për andi këti, pasaj thuaj se me sforco e fusnin brënda, dhe në fund përfundon të gjitha me i përqafim faleminderit, se vërtet që na keni dhëruar një udhëtim që kur së mendonim se mund të bënim këtu në Shqipëri jo njerë, ndoshta në një vënd egzotik, po jo në vëndit tonë. Kurse përsa i përket personajeve të rëndësishëm, të cilët mund të them që kanë ndikuar shumë, edhe në promovimin e rafting, ne kemi pasur kryetarin e kuvendit, kryeministrin, një sërë ministrash, deputetësh, të cilët kanë ndikuar në vendimarje, por këta të parët kanë ndikuar shumë që të në një farë mënyre edhe ne të rrisim ndërgjegjësimin për mbrojtjen e kanionit. Sepse sa më shumë e promovon një vënd, aq më shumë do njerë kemi frikë se bëjmë edhe të rezikuar.
sepse bëhet pikë lakmije, mund themi, për shumë investitor, gjë që është pozitive, sepse ne për atë përluftojmë, duam që të kemi më sa shumë investime, por paralelisht investimet janë të qëndrueshme. Në bazë të një plani, studimi, fizibiliteti, sepse nuk mund të ndërtojmë pa kriter. Dhe një vend që mund të jetë një thesar për gjithë Shqipërinë, mund të jetë një nga pikat më atraktive për gjithë Ballkanin, sepse i ka të gjitha potencialet ta kthejmë në një vend të shkatëruar dhe të përdorur pa kriter. Pastaj pa diskutim që kemi pasur ish ambasadorin amerikan, shpresojmë që dhe ambasadori në Lund ta kemi së shpejti. Besoj kur tjetë edhe pak... Do shta në këto muaj që nuk do jetë duke u marrë me reformën drejtësia, po me angazhimin e madhë që ka për politikë qytetare. Urojmë që të kaloj sa më shpejt reforma në drejtësia. Do presim ishte një korrikum për këtë pjesë. Shu që, por, kemi pasur ambasadore Slovenisë së fundmi, dhe njësër ambasadore shtë tjerë, të cilët në kanë mbështetur shumë, duke i treguar ne për projektet, për ide tona, e kam vlerësuar dhe pa diskutim që është pozitive, ku shohim që Shqipëri, po ka grupe të rinjsh të cilët luftojnë dhe punojnë shumë për një projekt të caktuar. Ne do kthehemi prapë te biseda, vetëm disa momente ndjekim disa opinione, se jam shumë kurioze ti dëgjoj. Para dy vitesh Blerina më ka bërë një ftesë për të bërë rafting, po ndoshta do kalojnë edhe një dy vite të tjera derisa unë ta marr guximin për këtë sport të jo i frikshëm, është me shumë adrenalinë dhe kthehemi për të. Ishte super, super, po qeu shumë. Duhet të vërtetë prapë, marr deri në ditën e vetes. Po kënaqemi shumë. Shumë fare. Po kalojmë shumë mirë. Unë më mirë se ky. Super, mos e lini pa provuar. Juhu! Mrekulli fare. Sa qef, që nga frik fare. Është super. Ky ishte grupi më i mirë. Fantastike. Pasi e pleqëruam, ram dakord që është fantastike. Ne kishim barkën më të mirë, gujtën më të mirë. Duhet përsëritje, përsëritje. Mos u mbisni për asgjë. Spektakël. Sanduiçat kur do t'i ha? Fantastike, shumë bukur. Ishte mrekulli fantastike fare, era parë që Duhet ta mendojmë që këto pamje janë filmuar më njëherë sapo ka përfunduar eksperjenca dhe janë. Jo, disa edhe në mes të eksperiencës. Më të guximshme në eksperiencën tënde kaq vjeçare kanë qenë femrat apo meshkujt? Vajzat. Vajzat gjithmonë. Po, dhe ne. Po si ka mundsi? Dhe ne pse mos ketë mundësi të gjithë. Ja, absolutisht më bëj çefi, si nëse bëhemi feminist, po si, meshkujt e mbajnë veten si më të përmbajtur ka shi frikrave, ka shi gjërave të tjera ndërkohë. Po, më duhet se kanë ardhur kohë ditët e vajzave, ku vajzat janë më të zonja, të marrin vendime më shpejt, i bashkojnë më shumë të bukurës dhe unë e shoj që edhe në lum janë më të afta për të menaxhuar situatat. Do shta edhe se janë më të vëmëndshme dhe janë mësuar që gjithë kohë se jetën e tyre t'i kenë gjatë në kontrol dhe me detaje. Kështu që në fakt ka bërë përshtypje se edhe kur vinë turistët e huaj, mbaj mund të ishin turistë nga Amerika dhe më thaua të bëj një pyetje, po i thashu pa tjetër. Ta, pështë ka mundësi, ta, u kam bërë rafting në shumë vendet të botës, ta, po kur s'kam parë, një numër i përqitje ka ishte madhe e vajza, shta. Si ka mundësi, ta, që ka ka ishte vajza për rafting në Shqipëri, i thashun, për bësh kanjoni, do t'a kuptosh. Edhe kur bëri kanjonin, tha, a, ishte një kanjoni shumë i bukur, tha, unë kam bërë shumë kanjonit e Europës, po, si kjo, tha, nuk kam parë në njerë, tha, e po ta shumë e shikonat, që Arsli. Vajzat janë, ku ka vajza, gjithmonë ka gjëra më të bukra, më të mira, edhe besoj se kjo është që e duan më shumë sfidën. Vajzat në ditët e sotme kanë marrë një ritëm shumë të madhë, punojnë shumë, pa diskutim, por janë bërë edhe më të zonja të marrin edhe vendime dhe të ndjekin vetë dëshirat e tyre, sepse shoh që ka vajza të cilat vinë ose dy, madje ka vajza që vinë edhe vetëm, sepse duan të provojnë një eksperiencë së re, pa diskutim që në për këtë tilla sporte, të cilat nuk janë individuale, por në grup edhe socializohesh, bën shoqëri të reja, por mund të them që gjëja më pikante këtij udhëtimi është që për tre orë të paktën ti nuk mendon më për hallet, për streset, sinqerisht nuk mendon, aty sikur të ndalon. Stopon koha. Të stopon koha dhe më thuaj mua çfarë tjetër mund të bënte njeriu për t'i ndaluar koha për 3 orë dhe vetëm të qetësoj dhe të relaksoj me këtyre bukurive prallore që kemi. Është shumë interesante. Ndërkohë unë dua të di sa e vështirë është pjesa e të ardhurave për të mirë mbajtur pajisjet, për të organizuar ture, do me thënë juve jeni me vetë financim, nëse mund të shprehemi, apo keni një support i cili e bën akoma edhe më potencial shërbimin që ofroni? Kryesisht, neve jemi me vetë financim,
Kjo për shkak të fondeve shumë të ulta që janë për zhvillimin e sporteve të tilla, të sporteve të reja. Pa diskutim që mbështetjen tonë të madhe dhe të pare kemi marrë nga USAID, nga Agjencia e Ambasadës Amerikane, dhe besoj që është një ndim shumë e rëndësishme për ne dhe është nga tullat e para në krijimin dhe në vazhdimësin tonë, kështu që jemi mirënjohës. Kemi dhe grante të vogla të tjera kur mundemi. Qeveria shqiptare aktualisht nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit ka dhënë ndihmën e parë të Fondit të Zhvillimeve të rajoneve për qendrën, të cilën shpresojmë që ta hapim vitin që vjen. Është një vlerë më pak se 10% e totalit të projektit, por ne jemi duke punuar fort për të rritur mbledhjen e fondeve nëpërmjet projekteve të ndryshme, të dhe shpresojmë që do t'ja dalim me sukses. Po, jemi vërtet duke aplikuar në shumë thirrje, të cilat do na ndihmonin shumë që të zhvillonim në ritme shumë të shpejta një projekt i cili jo vetëm Beratin dhe Gjirokastron, por gjithë Shqipërinë do t'i thente në distancion lider të zhvillimit të turizmit aventur. Para një muaj, ne kemi qenë tëftuar në konferencën botërore, Adventure Next Balkans, Aventura e Radhës Balkani, e para në lojnë e vetë, organizuar nga Adventure Travel Trade Association, nga organizatat kryesore të turizmit aventur në botë, e cila ishe me pjesëmarrjen e 12 delegacioneve ministrore të shteteve të Balkanit, por paralelisht edhe të Europës juglindore, përfaqësi shumë të larta, të ambasadës amerikane, zviceriane, të organizatës botërore të turizmit, sepse kjo është nga organizatat e bashkangjitura aty, dhe ne prezantuam Albanian Adventure Resort si ideja më inovative dhe më ide të gjelbërta për gjithë rajonin dhe e vlefshme për tu aplikuar dhe në vendet të tjera. Dhe më të marrë është godinat të tjela të shkatruara pas një vlerë dhe tja rikthesh vlerën. Dhe mos të ndërtosh nga e para, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Ne nuk do donim që të ishin shembulli atyre personave që marrin hapsira toke dhe ndërtojnë. Aty të mundohemi të përmirësojmë. Dhe e thanë që ky projekti që ju keni është fantastik, dham intervista për shumë gazetar të huaj, dhe me zi presim të shofim të realizuar, dhe nëse realizohet këshu si ju e keni menduar, në bazë të ekspertizës që ne kemi pasur dhe të konsulentëve Amerikan dhe Skocesë, thanë që do kthehet nga destinacionit kyç për gjithë Ballkanin, sepse tani më nuk mund ta shohim Shqipërinë të veçuar nga rajoni. Normale, pa diskutim. Dhe aq më tepër kur bëhesh epiqendra e Ballkanit, qoftë për Rivierën shqiptare, qoftë për bukuritë dhe turizmin aventuror që juve reklamoni me të drejtë, pa diskutim që është vlerë dhe bëhemi të kërkuar. Kjo është më qitë. Po, shumë e rëndësishme, sepse shumë herë kur flasim mendojnë persona se ne shesim vetëm rafting apo se sportet e tjera shesim vetëm produktin e tyre, nuk është e vërtetë. Në këto sporte dhe këto aktivitete lidhin, ndërlidhin paketën turistike në një vend dhe i bëjnë turistët të qëndrojnë më gjatë dhe të luftojnë sezonalitetin. Sepse në rast se po të them Riviera kryesisht përdoret gjatë muajve të verës, nëpërmjet aktiviteteve tona, të cilat synojmë gjithashtu të zhvillojmë në të ardhmen, duke filluar që nga ecje në borë, me eksplorim shpella, climbing, mund të bërë çdo stin të vitit, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe sezonaliteti, një problem botëror, tani më arrin të zgjidhe dhe arrin që të luftohet në përmjet produkteve të tila. Dhe në ndërthurim kulturën, historin, folklorin, sepse shumë nga mbrëmjet që ne organizojmë, bëjmë performanca shqiptare, pra kjo është e rëndësishme që të thithim këta lloj turistë të cilët kanë një nivel jetese mbi mesatar dhe janë të gatshëm të shpenzojnë dhe të lënë para në vende price dhe në zona shumë thella. Kjo është kryesorja për të rritur edhe nivelin e zonave thella dhe për t'i bërë akoma më atraktive. Blerina, unë të falenderoj që ishe në studio. Faleminderit, ju uroj suksese gjithashtu dhe shpresoj që projekti që sapo prezantuam dhe folëm bashkë realizohet sa më parë, pse jo? Dhe unë jam e bindur që të hapim që vitin që vjen, kështu që nuk kam më arsye për të refuzuar. Të falenderoj shumë, faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësi. Do të shkojmë në muzikë të dashur miq, reklama dhe kthehemi përsëri në studio. Ne do të mbetemi te muzika për të folur përsëri për muzikë, por kësaj radhe për
një prej prurjeve më të reja të fundit në tregun muzikor shqiptar, një djalë i cili të paktën në aq sa unë kuptoj nga muzika dhe sa dëgjoj një premtim i mirë në të ardhmen e afërt, pse jo për muzikën shqiptare. Orgjes Qatër, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Zgjimi të dielës su herët në mëngjes duket i vështirë, sëmos për djemtë e moshës tënde, të cilët ndoshta preferojnë fundjavën ta kalojnë buzdetit, pse jo nëpër klube për të ndenjur pas mesnatës apo jo. Pikërisht atë që mështirë, po. Mirë, për të promovuar veten edhe muzikën që bën pa diskutim ka nevojë. Ke nxjerr ka nevojë të zgjohesh herët e kam fjalën. Ke nxjerr këngën më të fundit, tregoma, ne do ta ndjekim, ndërkohë mund ta vërejë regjia edhe për ta ndjekur ndoshta vizualisht, pse jo edhe me audio. Sa kohë ka kënga që ke publikuar? Kënga ka afërsisht një javë që është publikuar. Ka qenë i vështirë realizimit, ka marrë shumë kohë me kë ke bashkëpunuar, më trego pak detajet edhe për të kaluar më pas te realizimi. Realizimi s'ka qenë shumë i vështirë sepse kënga është bërë 10, është realizuar nga dy çuna të talentuar, Irkenc Yka dhe Petro Xhori. E nga pak zërim. Na Irgen Cyka dhe Petro Xhori. Më shumë ka qenë, e vështirë ka qenë promovimi i këngës. Ajo gjë më e vështirë për një artist. Aq më tepër që tregu shqiptar është i mbytur në kuptimin pozitiv të fjalës me prurje të reja, po thua se gjdo ditë shohim realizime klipesh. Kjo ka qenë arsye që ti u detyrove, nëse mund të themi kështu, për të bërë një klip, për të depërtuar akoma dhe më lehtë në tregun muzikor? Sepse klipi kam përshtypjen të bën më të pranueshëm, po pikërisht. Edhe vizualisht. Klipi është si vje një këngëtarit që nxjerr në pa punë dhe veten. Sa kohë ke që merresh me muzikë, Orgjes? Kam afërsisht 12 vjet. Po kam pas ato pushimet, rikthimet ose. Kurse këtë radhë do të thoni kam marrë gjatë më serioz për karrierën time. E kuptoj. Për një këngëtar të ri në karrierë, i cili aspiron të bëj muzikë të mirë flas, edhe muzikë e cila përveç se shitet dhe dëgjohet, por edhe ti qëndroi gjatë fonotekës së muzikës shqiptare, në kohërat që po jetojmë. Është e vështirë për të depërtuar në tregun muzikor, është e vështirë sa i takon anës financiare, njohjeve, gjetjes së një kompozitori apo tekst shkruesi të mirë për të bërë dhe një tekst mirë këngës. Ja, shumë e vështirë, sidomos në tregun shqiptar se janë shumë të tërthuar dhe shumë vështirë të deportosh. Normal edhe e vështirë që është producent. Do të thënë çdo vit që kalon është bëhet sa më vështirë tregu, bëhet më vështirë, më i ashpër. Por nëse ke talent, ke durim, ke atë buzëqeshjen, ti të sidhesh me njerëz, me producenta normale që do t'i harrish. Nëse ri kështu ja, normale që të ngjelesh ashtu. E kuptoj. Ka të gjithë pagesa, du me thënë të pasurit, pagesa, të parave, legve, do shta sa më shumë leg të edhe është aqë më për para e cëna? Pagesa për normal, pagesa është qenë si në findisht, si i thomë, pagesa, por jo se harin shumë nëse s'ke talent. To pagosh do bësh një famë, një boom, do bësh trendi, një farkohë. Por nëse s'ke talent, në vetë është? Do bësh prapë, se të vjen dikush tjetër që vërtet të doa dhe gjënë. Thjesht do dash si tip trendi, një farkohë, si shumë artista, më si zemë emë që i kanë qenë. E kuptojnë. Dhe kanë rënë prapë poshtë. E nuk di gjërë me fare se ku janë. Po sepse dhe publiku besoj ka filluar të rafinoj shijet edhe të ditës gjedhë nërmjet një këngë të mirë dhe një këngëtari. Pikërisht, publiku është shumë i zgjuar tani, publiku është bërë si avokat i artistit, sepse sot ke YouTube-in, ke Spotify, ke shumë adresa që t'japin mundësi që edhe publiku, jo dëgjoj vetëm muzikë shqip, po dëgjoj më shumë dhe muzikë serbisht dhe greqisht dhe shumë, më kupton, dhe vizioni i audiencës është shumë i zgjuar tani. Dhe prandaj ka shumë talente në muzikë që thonë, wow, po kjo doli këngëtar, s'ka lidhje fare, sepse muzikë është bërë shumë e imponuar me kuptime e mirë fjales dhe njëse automatikisht e gjojnë dhe dalin talenta. Orgjes, kam përshtypjen, ti nuk je më shumë tek muzika komerciale, muzika që shetë për momentin dhe që mbetet aty. Besoj je për muzikë më të mirë, më cilësora, po jo? Normal, ja është endra ime dhe shumë artistët, po shumice që bëjnë komercial bëjnë sepse nuk kanë durim, dunë se zbënë. Të hynë të regun muzikor? Pikërish, unë du diçka që të mbetem një histori, të mbetem rol model për fëmit, edhe pse është e vështirë, është diçka që do shumë punë, do nerva, si e kam njështem, duhet të dalë. Gradualisht. Gradualisht. Ndërkohë, kohët të fundit po shikojmë që këngëtar me më pak emër, po që ndoshta punojnë fort dhe punojnë mirë, po për një apo për shumë arsye të tjera nuk kanë mundur do të deportojnë
fuqishëm në tregun muzikor, bën një zgjidhje të zgjuar. Bashpunojnë me këngëtar in, me këngëtar të mëdhenj, duke marrë pak nga fama e tyre, po duke nxjerrë në pa edhe vlerat e tyre vokale. Mendon se në një moment të dytë do ta bësh edhe ti këtë zgjedhje? Po pikërisht, sepse muzika si një lojë shah do prish, po në momentin si do lëvizja gurët. Edhe unë them se pse jo. Kam kontakte, piles ka dhe shumë gjëra që janë për folur, por ndoshta nuk i di, mund të vijë shumë spontanisht, mund të vijë si vjet diçka e bukur. Po. I shikon më të suksesshme bashkëpunimet me vajzat apo me djemt? Megjithëse kjo çik vështirë, po nëse është kënga e mirë, the mund dhe bashkëpunëtori i mirë. Pikërisht, po gjithmonë me vajzën asha që e plotson komplet. Që jep tjetër nuancë. Sepse i ke të dy audiencat, dhe femërore dhe mashkullore. Ndërkohë, Shqipëria ka kompeticione muzikore, është festivali i fund vitit, që tashmë është kthyer në një synim shumë të mirë të artistëve si një trampolin për të kaluar në festivalin Europian të këngës Eurosong, por ka dhe kompeticione të tjera, ka magjike, apo Top Music Awards që u realizua vetëm pak ditë më përpara. Mendon që në ndonjërën nga këto të gjesh veten, të çosh një CD, tekstin, apo i do të rish jashtë kompeticioneve? Do të rish jashtë sepse bëhet shumë prapa skena në këto koncerte që bëhen, këto evenimente. Nuk esh se esh e pastër çdo gjë, po ashtu si e shohim në media, ka shumë. Ndoshta duhet jemi vetë ne që ta ndryshojmë këtë mentalitet, këtë rutinë pune, nëse është çu siç pretendohet. Vështirë është, po prandaj do ishte bukur nëse ndryshonte dhe muzika do ndryshonte, nuk do ishte ajo muzikë që është sot në treg. Pikërisht ose ai gjithmonë miku, gjithmonë leku, dhe prandaj është ajo muzika më shumë ëndra. Nëse det, si do thosh, si thoj ti, do kishim muzikën, do të thënë si të amerikani, si francezi, nuk do kishim muzikë me ku dëgjojnë njërën themë, o, zotë, që është kjo më dhe. Po, besoj edhe në Amerikë, për shumbull, studio e produksionet e Jay-Z, pa diskutim, bën produksionet shumë më të mira për Beyoncé, se sa për një X këngëtar tjetër, nëse themi kështu. Po. Kjo. Edhe atje funksionon kështu, jo, flasë për kompeticionet. Kompeticionet që i bënë, dhe nuk janë lojë këngë që i futen. Futen këngë, dhe më dhe që vërtet audienca e ka votua, si për shumë, si Bieber, apo nuk vinë. Më kupton, hadi se jeti quni filanit, apo ke hethi lek, hadi të nëzijem, në ty dojnë të nëzijem zotin, në tregun shqiptar, kur shumë burë, gjë gjë është e imponuar. Me gjitha të, unë kam përshtypjen që si gjë gjë në Shqipëri që me hapat nga dalë të pëndryshon, edhe kësaj pjese pa diskutim, do t'i vira adha për t'u përmirësuar dhe për t'u reguluar. Po koncertet e artistëve jashtë Shqipërisë, si ishe Orges, kur shohim shumë artistë, shumë këngëtar apo këngëtare të cilët çdo një javë janë sa në Rom, në Athinë, në Londër, në Belgjikë, nuk e di në këto vende të ku ka shumë shqiptarë dhe janë të kërkuar. Është kthyer tashmë një praktik pune për të fituar para, të dyja palët, apo është që vërtet kërkohet dhe ata shqiptarët atje kanë vërtet mall për muzikën shqiptare? Sepse shqiptarët jashtë shtetit, unë jetoj vetë jashtë, punojnë. Na hënë atë ditën e caktuar e kanë. Të premte përgjithsisht. Premte e kanë ata që punojnë në weekendet, që kanë full. Po se paguhen me mbi 150% tani. Pikërisht. Edhe i mungon pak ajo Shqipëria, i mungon pak kurse për ne si artist është diçka prurje shumë e madhe, sepse varet se sa ke punuar ti si artist, varet se sa ke ti jobën si artist, e prandaj gjithë artistët e kanë ndërmend që ti bjen turne e diasporës. Sepse del fitim shumë i madh. Shumë i madh se sa në Shqipëri. Më i madh. Edhe në Shqipëri ka fillu pagojnë shumë, sidomos klubet tu, me emra si Top Hilli, Arena, pagojnë shumë. Flasë, vajse ti sa kënë ke dhe sa ke punuar dhe sa audiencë ke. Orges, ku jeton ti? Unë jetoj në Danimark. Jeton në Danimark, në një prej vëndeve të cilësuar me nivelin më të lartë të lumëturise dhe të jetesës. Ma ditë dhe një histori interesante, një mikesha ime jeton në Danimark dhe kur i këshim parë, thjesht të menduar, aty jashtë ishin shqetësuar që si ka mundësi, por i ka që mërzitur. Sa e vështirë është të hysh në tregun danez me muzikë? Tregu danez është me i letë si i Shqipëri, sepse ata vlerësojnë talentin. Dhe vlerësojnë që, oke, unë vërtet me te kam talent, unë vërtet te mund bëj miliona, gjithësi dhe ky mund bëj miliona, sepse është diçka që investojnë, normale. Unë bëna një zgjidhje në atë moshën time të adoleshentit, si thashë, do zhjetë muzikë Shqipën, sepse do postoj të tregun shqiptarë, dhe ngellën atë tunel, duke gërmon tunel, duke pita dhe dritën,
Po të dal. Dhe thash, të këthejmë braba, Dani, dhe është shumë largë, po vazhdoj. Ja, aktualisht je në Danimark, ndërkohë. Po, nuk e la Danimark. Nuk ke menduar që t'i përkushtohesh tregu danes, pëse jo t'i gjesh, nështë ta një producent, një menager të mirë për të futur të pakten atje, po... Jo, producent dhe kam shumë shoqëri në Danimark me muzikë, sepse atje ishen hapët e parat mija që i fillë. Kam shumë, më shumë kontakte kam më nej, se sa këtu në Shqipëri. Por, këngët që i kam bëhë, dhe me thënë, që jam bëhë dani këto dy këmë të fundi, Jeti dhe Tre Goma, do shta mund dhine në gjuhën daneze. Thjesht më duhet një tekst shkrujt, sepse... Që ta përkthej. Pikërisht. Kemi folur, pritët, unë një më përqenë gjerët i bejgjera spontane, gjerët dhe më thënë, oke, tani. Do të preqë edhe se strategi, do të preqë edhe momenti kur do të dalësh, do të preqë edhe si rivalët e tu janë, se që po bëjnë, së mund dalësh i direkt tani me një stil kur stil e shumë i buku, por nuk e do tregu, sepse janë 10 vjetë që e imponon e të tregë. Ti vjen një vjetën të sjeti, do të preqë të mënyrën ku dhe njërzit janë lodhur, në ka vajt më këtu. Aty është gjemë e buku që ti del dhe i hullë gjithë post. E ndryshon lojen. Ideja është ndryshosh lojen. Ndërko, cila është rryma me preferuar në Danimark? Ndo është taj që ti bën diferencën që në Danimark dëgjohet kjo loj rryme muzikore, ndërko që në Shqipëri funksionon tjetra më. Danimark e dëgjohen pop, muzik pop. Muzik pop. Pop soft, reket, pop reket, dhe hip hop, normalisht. Tani ka fillu dhe house, po gjithmon pop jesh mreti nuk vdes kur. Ndërkohë që në Shqipëri? Në Shqipëri është talava, nuk... Jo, ka ikur paka, jo. Ka ikur, ka ikur, po s'qe që këshu muzika nuk... Ketë pak... Ketë që këshu... Ritme. Ritme, po ritme të ndërthurua që për mendimin ti më them pëse ti bësh kajsh... Po është me modën, ka, si thashën, gjëgjesh me trendi, ku vjen një farë, do shkëputët, do vjë tjetra. Thjesht është patient, durim. Durim, e vërtet është i duruari, i fituari, po. Ne, kur të mbyllim pse të mbash, Korges, do të ndjekim edhe klipin më të fundit Tre Goma. Unë jam shumë kurioze të dëgjoj dhe të ndjek pa diskutim klipin. Cilat janë projektet e ardhshme, nëse mund në zbulosh në një gjë përveç këti realizimi? Projekte kam shumë. Nga Tre Goma ato të cilat janë në fazën finale që nuk do të ndryshojnë gjërat? Jo, janë 4 single të tjere që gjajsojnë shumë me Tre Goma, po janë më shumë ritmike, më shumë për klabet. Një prekengve është duet me një artist famshëm, që jeton jashtë, nuk për e za emrejnë. Shqiptar, po që jeton jashtë, i huaj. I huaj. Të eshte par dyshi këngës Tre Goma, që do bëhë dhe Shqip dhe Anglisht, për tregu në Gjerman, Skandinaves, ca vendet tjere që artisti ka vetë kontaktet e veta. E kuptoj. Unë falenderoj shumë që ishe në studio. Shumë falenderoj dhe jure. Duroj shumë suksese dhe pse jo të sjellësh pak kultur daneze, po jo vetëm daneze europiane, në të bërit të muzikës në Shqipëri, me gjithse po ndryshon dhe gjërat po sistemojnë dhe po bëhen më mirë. Shumë falenderoj. Falenderoj shumë që ishe në studio. Mi përsëri në studio, edhe pse e di që kur të shkoni të ftuarin tim të fundi, do thoni që natë po e shojmë po tue se gjdo natë me komendet që e për parashikimet, po unë nuk e rezistoja do të ndimit për të ftuar Glenn Tafajn dhe për të folur pak sidomos për ndeshjen e djeshme, aq më tepër që jemi tifoz të dyja skuadrave që u ndeshën brëmbë, që fatkeqësisht humbi Italia e Glendit, po fitoi Gjermania ime dhe e shumë të tjerëve. Mirëmëngjes, mirëse erdhe. Mirëmëngjes, Eterina, është kënaqësi gjithmonë. Gjithashtu. Si ka mundësi që kur nuk i thua publikisht parashikimet ose kur nuk i thua seriozisht, dalin ato parashikime që ti mendon? Pse shumica e njerëzve kishin atë parandjenjë dhe atë mendimin që ndeshja në minutat, në 90 minutat e para mund të ishte me rezultat të pastër, barazim 0-0 apo 1-1, se s'bën të ndojnë diferencë, dhe humbja do vinte nga penaltit. Po përsej përket... Apo ndoshta tensioni i lartë? Jo, rezultati i kohës regull, ose i shtesës, barazim kishtë një logikë. Nuk është se ishte komplet i hedhur, do më thënë, kështu najrë. Kishtë një logikë, sepse ishte në dy skuadra që kishtë mësuar shumë pak golla. To. Më thënë, edhe Gjermania nuk ishtë pësuar asë një gol, dhe ideja, Italia ishtë pësuar një gol një ndeshe të tretë në grupë, ku luajti me skuadrën e dytë. Praktikisht ishtë në dy ekipe shumë të mirë në mbrojtje dhe vazhdojnë tjenë, nuk është se... Në më thënë, edhe në këtë pik, u mendua dhe ashtu doli, që duke qenë shumë të kujdesme në mbrojtje të dyja, gjatë gjithë ndeshe, dhe jetë shumë e vështirë që të ketë një fitues. Po në tjeta pasaj se ashtu si mori rrjedh loja dhe Gjermania rritë shënonte, kishte shumë shanse ashtu si përshkonte që Gjermania ta mbyllte brenda 90 minutave, po mos ishte pra atë penaltinë shkaktuar
në mënyrë të çuditshme dhe jo shumë të zgjuar nga Boateng, domethënë, sepse me vërtet kemi pjesën e tifozit, po ajo fillon e zbehet dhe gjëja duhet të logjikohen me objektivitet, se në fund fare janë Italia dhe Gjermania dhe nuk është Shqipëria. Tek Shqipëria i kemi të vështirë të jemi objektiv 100%, të tjerat nuk na prish shumë punë. Kështu që ashtu si po merrte rrjedha e lojës, e kishte shumë vështirë Italia të bërë zonë. Madje mua më duk e dorëzuar në momentin që psoi golin. Por ja që një çast, një veprim që në futboll nuk para haste si ai Boateng, domethënë, sepse ishte një gol i dhuruar realitisht, goli i Gjermanisë. Ishte një gol që mund të shkaktosh 11 metër, por jo në atë mënyrë, domethënë. Boateng ishte një gabim, ishte një gabim që nuk para haste, sepse gabimet ndodhin. Por një hapje e duarve në atë mënyrë, unë e kuptoj çka dashur të bëj, domethënë, ai ka dashur të tregojë gjyqtarit që nuk po e prek, domethënë, kundërshtarin, domethënë, mos nuk jam duke shkaktuar asgjë. Në momentin që kanë ngritur duart për mos hapur kundërshtarin, ngriti aq shumë saqë kapitonin me dorë, domethënë, dashur të tregonte diçka dhe shkaktoi diçka tjetër më të rëndë, domethënë. Kështu që për sa i përket lojës, ajo pjesa e barazimit kishte një logjikë, sepse ishin dy skuadra që mbrohen. Dhe ashtu shkoi. Pavarësisht se si u barazua, unë po them që kishte shumë mundësi të përfundonte 1-0 ashtu si po shkonte loja, madje edhe Löw pas ndeshjes tha që nëse nuk do ishte penalltia, e shija të pamundur që Italia ta barazonte dhe realisht ashtu po merrte. Do thonë, pasi shënoi, nuk pashte një grind të skuadrës italiane për të tentuar barazimin. Do thonë ishte u dorëzuan, mua më duken dorëzuar edhe ishte minuta rreth minuta 60, duke kuptuar forcën e Gjermanisë. Tani themi drejtën, Gjermania është skuadër më e mirë se Italia. Po mbushja ndërsi të gjithë tifozëve italianë. Jo, është e vërtetë, ajo është. Një prej tyre dhe kolegut ton të dashur Çerçani, si një italian i çmendur që është më mirë Gjermania. Jo, si skuadër tani trim shtrembër të flasim drejt, si skuadër Gjermania është skuadër më e mirë. Ka lojtarë më talentuar gjithë me radhë. Nuk do të thotë që gjithmonë fiton skuadra më e mirë. Absolutisht. Kështu që dhe për 11 metër të gabuar nga Pele, sepse futbolli ka diçka të një futbolli, po edhe jeta, po flasim, po më qemi tek futbolli, momenti që ti tenton të bësh një mendje mallsi të godet në sekond. 11 metër shi i Peles. Aty ishte shumë përcaktues. Do të thënë sapo gaboi Gjermania penaltin e vet, ku shkon tek faza penaltive dhe Peles shkoi dhe i bën një provokim portier. Pra i tha unë do ta godas lehtë, ja tregoj që përpara. Provokimi kot, pa lidhe, për më shumë. Çe goditi jashtë ansor. Ajo ishte më e bukur. Ai tha do e godas lehtë, një provokim edhe kujt po ja bënte provokimin, Manuel Neuer, fund fare Pele është një lojtar që luan tek Southampton, i Manuel Neuer është kush është. Dhe në fund fare pse nuk e bëre? Se do shënonte. Do thon, po ta kishte bërë atë që tha, do shënonte gol. Dhe ajo ndeshkoi Italinë, sepse nëse ai shënonte në atë moment, Italia kishte dy mundësi për dal për të kualifikuar. Ose Buffon priste penaltin pasarse, ose shënonte penaltin e fundit Italia dhe ishte e mbyllur. Kështu që në momentin që ti tregove mendje masi në një ndeshje shumë të rëndësishme, aty ndeshkohesh. Ndeshkohesh. Mua ka pëlqyer deklarata e Buffon një ditë përpara ndeshjes, i cili ka folur me superlativa për Manuel Neuer, duke thënë që do ta kemi ndeshjen të vështirë sepse Neuer është një portier elite, është shumë i mirë dhe mua më pëlqejnë këto deklaratat kur ka një ndeshje tregon kulturë pa diskutim ndërmjet dy skuadrave të mira dhe të mëdha, tregon që ka vetbesim në edhe e shikon sfidën seriozisht. Buffon është shumë i pjekur si njeri, edhe mosha është 38 vjeç, edhe ato që tha ishte shumë e bukur që tha, mos vini tani të krahasoni një 38 vjeçar si unë me një Neuer që është në kulmin e formës. Nëse kthehemi në kohë, kur ka qenë Buffoni në moshën e Neuerit, unë e them pa drejtë që Buffoni ka qenë portier shumë i mirë. Shumë i mirë, jos, po ka qenë më i mirë si portier. Mendimi im personal. Do të thonë, të vish ta krahasosh edhe tani, fakti që Buffon vë në krahasim me një portier ndoshta më të mirë në botë si Neuer, është ndjen krenarie se Buffon një vit, dy vjet mbyll futbollin, por po bëhet zakonisht jo portier, por çdo futbollist kur ka moshën 38-39 vjeç, nuk mund të jetë i njëjti si ku ka qenë në kulmin e formës. Dhe fakti që është vënë garë me Neuerin në këtë pikë të karrierës së Buffonit, dhe ajo është motiv krenarie, dhe ka thënë qartë në përsërisje që Neuer është portieri më i mirë në botë, domethënë mos bëni krahasime të tilla. Pastaj po dalim tek ndeshja ndeshme, nuk është se Neuer pati ndonjë punë të madhe, u bë vendimtar tek penaltit. Në penaltit bën diferencën se po shkoi lojtari më i mirë në fushë. Gjatë ndeshjes dalim dhe rikthehemi tek ajo fillimi, duke qenë një ndeshje shumë e kujdesshme, jo, do qenë një takim shumë i kujdesshëm. Normalisht portierët nuk është se kanë shumë punë, sepse nëse është mbrojtja shumë e mirë. Mbrojtja shumë e fortë, Gjermania në përgjithësi nuk u rrezikua pothuajse fare, madje edhe Italia. 60% në mos gaboj. Po, përqindja e topit. Përqindja e topit ka qenë nga Gjermania ka pasur përqindjen në total më të mirë nga të gjithë, domethënë. Edhe dje pati një qarkullim të mirë topit, por nuk pati raste. Përveç golit nuk pati raste sepse Italia ishte shumë e kujdesshme në mbrojtje. Në Italia
në gjithë Europiane nuk luajti në modelin e vjetër italian, dje luajti. Sidomos në pjesën e dytë, edhe në kohën e shtesave, në 30 minutës në shtesave, Italia u tërhoqë mbrapa për të mbrojtë rezultatin duke kuptuar, sepse ajo është tentativa për të mbrojtë rezultatin për të tërhequr kër është barazim dhe ti ke mundësi dhe të sulmosh, tregon se ti i di limitet e tua. Edhe është zgjuar si unë i di limitet, unë i di që nuk përballem dot drejt për drejt me Gjermaninë, tërhiqem edhe tentoj. Edhe tentoj dhe e çoj drejt tek 11 metrat dhe kishte dy shanse për ta fituar. Po ndërsa Gjermania shpërdoroi një në fund dhe shkojnë shtesë, po të shënonte Schweinsteiger u mbyllte aty, domethënë që ishte një fazë penaltish që në 80 nuk ndodhte të goditeshin 18 penalti. Duhet mendojmë që ishte edhe emocioni, një ndeshje vendimtare, historike, Gjermania besojmë më shumë se sa kur dje kërkonte pa diskutim fitoren për të thyer atë mitin gati 50 vjeçar të humbjeve me Italinë. Domethënë të gjithë penaltit që u goditën dhe në total u humbën shumë penalti. Kjo tregon pjesën emocionale të tejet ngarkuar nga të dyja krahë. Po, pa diskutim. Pra u humbën shumë penalti. Nuk e di sa ishin total, në total rreth 5 penalti u humbën. 3 Italia, më shumë, madje 4 Italia dhe 3 Gjermania. Nuk janë pak të humën 7 penalti në një fasë 11 metrash. Kishte ndodhur e fundin 80-ën dhe prapë ishte Italia, Çekoslovaki dhe prapë Italia kishte humbur me penalti. Me kaq shumë. Madje edhe 11 metrash i fundit, unë tani po e shoh në leduoll, rrezikoi shumë që ta humbiste edhe 11 metrash në fundit Gjermania. Edhe i kaloi Buffonit nën dorë. Ishte fat ai. Ishte pjesë fat, domethënë një sikur nuk donte fati dhe jepte Gjermanisë edhe këtë pikë. Me gjitha të më fund fare, mori duke equr gjitha, mori kualifikimin skuadrës që e meritonte. Jemi tashmë në gjysmë finale, është Walesi, me një ndeshje që fatkesisht eliminoi Belgjikën, por mua më pëlqevi, sepse po thyet ai miti i skuadrave gjithmonë të mëdha edhe i tremb skuadrat e vogla, kemi Gjermaninë, kemi Portugalinë, e cila do ndeshet me Walesin për të dalë më pas një tjetër finaliste, sot vendoset se kush do të jetë gjysmë finalistja e katërt ndërmjet Francës dhe Islandës. Mund të kemi në një thyërje miti këtu, ndoshta Franca, pra të gol që në bëri, pra të dy gola që në bëri në evën e Europian, të ndëshkojnë nga Islanda? Gjdoj që mund të ndodhen. Nuk e di në ndikon fakti që shqiptarët nuk e duen që dali Franca për këtë, por logika të dërgon të kë Franca. Qështesh që në futbol logika nuk funksionon gjithmonë. Dhe këtë për shohim me Walesin, gjithë prisin Belgjikën, ma dhe Belgjika ka lojtë në avantaj dhe me nduan që në mbyllë e ndeshja ty. Gjithsesi, Walesi në ndryshim nga Islanda ka 3-4 lojtarë shumë të mirë, pra ka Bale-in, ka Aaron Ramsey që nuk do luajnë gjysmëfinale, që është një humbje shumë e madhe për Walesin, është me kartona, ka plotësuar numrin e kartonave të verdhë, është kualifikuar, ai është humbje esenciale për Walesin, sepse është një lojtar që bën lidhjen e lojës së Walesit. Nëse Bale është shumë i mirë në pjesën ofensive të zgjidhë ndeshje me gjithë aftësitë që ka unikale, të gjithë lidhjen e lojës së Walesit e bën Ramsey. Do jetë një humbje jo e pakët. Mos harrojmë që me vërtetë ne diskutojmë që Wales është debutues edhe pse mos shkojmë në larg, mos harrojmë që lojtarët e Wales luajnë gjithë në Premier League shumica dhe 2-3 lojtari ka super yje që ne nuk i kemi. Sepse dëgjoja dhe më vinte për të buzëqeshur kur dëgjoja shqiptarët që po u kualifikuam na bie Wales dhe dalim në çerek finale. A thua ne do luani me Rogozhinën do dinim në çerek finale, më thënë. Na bie Wales do Europa, do Wales sot është gjysmëfinale dhe ka gjasa të shkojë në finale sepse luajnë kundër një Portugalie që niset një hap për para, por në fund fare nuk është Portugalia e Luis Figos e Rui Kosës. Ka Cristiano Ronaldo, për pjesën tjetër ka disa tri që më në të ardhmen mund të jenë shumë mirë, por për momentin ka mundësi që Walesi edhe ta fitojë këtë ndeshje. Niset me një hap më pas, por ka mundësi. Edhe unë shumë nuk e di pse shikoj që Walesi ka shumë mundësi ta fitojë. Ekziston mundësia, mund të mposhtet nëse një gol është Portugalia për ironi të fatit deri tani s'ka fituar asnjë ndeshje dhe është në gjysmëfinale. Asnjë ndeshje s'ka fituar. Ka barazuar 3 ndeshje në grup, barazojnë tetat e finaleve, fitojnë shtesë me Kroacinë. Barazojmë me Polonin, fitojmë me penaltit. Domethënë, 5 ndeshje në gjysmëfinale ka shanse të shkojë edhe pa fituar fare deri në finale. Madje edhe në finale dali barazim, fitojmë me penalti, fiton Europianin, s'ka ndonjë njerë pa fituar. Jo, deri këtu mos e çon Portugalin tipa. Jo, mund janë gjëra që mund të ndodhin, domethënë sepse do dalë tek Franca pse u nisi tek Portugalia se në shumë momente dhe ka ndodhur me shumë skuadra në botë kur është pritur shumë. Që në disa vite kur nga Portugalia pritej, kishte Ronaldo që po arrit në formë maksimale, kishte akoma Figo në skuadër, kishte lojtarë të tjerë dhe mendoj që kjo Portugali ka shanse. E ke fjalën dikur e viteve 2000 që ishte në gjysmëfinale në 2004-ën kur ka qenë 2000 nuk ka qenë Ronaldo, më duket, po në 2004-ën ka qenë Ronaldo, eliminuan dhe Anglinë, ishin në gjysmëfinale dhe u eliminuan në gjysmëfinale. Pra shkonin deri në gjysmëfinale, eliminonin edhe skuadra të mira dhe pastaj pritej që ky ekip dilte në finale dhe të fitonte, në 2004 ndolin finale e mundi Greqia, domethënë një kataklizëm se mundi brenda Portugalisë, domethënë
Apokalips. Dhe pastaj Greqinë mundëm ne në Shqipëri. Dhe pastaj mundëm ne në Shqipëri mas 2 muajsh, kështu që në momentin kur pritej shumë nga Portugalia sin rastin në 2004, nuk arriti. Këtë herë Portugalia hyri si pretendentja e 50, domethënë nuk e mendonte njerëz, edhe mund të kenë shanse të dalë duke llogaritur që ka një Ronaldo jo në formë. Imagjino, është pothuajse sigurisht Ronaldo bën diferencën, sigur edhe të mos bëj asgjë. Thjesht prania e tim fush bën diferencën sepse të rreq kundërshtar pas vetes i bën tjerë të kenë shumë kujdes nga ky detrin, lojtar të tjerë të kenë më shumë hapësira, do të bën shumë dyshim edhe sigur mos vjas gjë, po gjithsesi nuk është Ronaldo i Real Madridit dhe kjo është e qartë. Ndërkohë që po dalim tek Franca, Islanda në ndryshim nga Walesi nuk ka hyje. Por Islanda e di shumë mirë se si duhet luajë, ajo ashtu si ka bërë. Qëndrojnë mbrojtje gjithkohës, shumë të fortë në fazën defensive sepse kur je skuadër e vogël, nuk duhet mendosh të luash kundër Francës dhe do bësh namën, sepse pash dhe shqiptarë që në pjesën e dytë kundër Francës nuk ishin të lumtur me lojën e kombëtarës sonë, se këtu në Shqipëri ndodhin dhe çuditëra nga më të ndryshme, domethënë njerëz që bëjnë konceptime, nuk e di, ose do jenë mas 50 vjetësh do i kuptojmë që kanë pasur drejt ose janë të shmendur, se nuk ka rrugë tjetër dhe thonin na mbyti Franca pjesën e dytë. Domethënë ishin të mërzitur, se pretendonin që ne që na sulmoi pjesën e dytë, na bëri presion dhe nuk dilën nga mbrojtja jonë pjesën e dytë me Francën. Dhe ne kujtojmë se tani ne kundër Francës do bëjmë namin, se ne jemi hyjet e botës. Franca vetëm 3 lojtari ka 300 milionë euro në gjithë skuadër, bëjmë 15. Domethënë, kupton, ne kujtojmë që Francës do i bëjmë namin, ashtu do luash kundër Francës, po deshet marrësh rezultat. Dhe për pak ne morëm rezultat me Francën. Ja vërtetë. Dhe Franca ka shans të dalë kampion Evropës ti për 1 minutë, po i merr barazimin atij ekipi. Në atë lloj mënyre, dhe në atë lloj mënyre do luajë edhe Islanda. Islanda do të rishet mbrojtje sepse atë lojë ka dhe me goditje standarde që shumë e fortë dhe kundër sulm do tentoj golin. Sot Islanda është në çerek finale me atë mënyrë loje. Kështu që shanset janë gjithmonë, futboll nuk ka 0. Yjet e Francës mund janë ata që mund bëjnë diferencën, që Islanda nuk i ka, por gjithsesi në fund fare nuk e përjashtoi dhe çdo rrugë tjetër që dali Islanda në gjysmëfinale, majtë Die Zeit një përditshme gjermane shkruante Islandë të mirëpresim. E kishtë ndarë mëndin që nuk i vinte Franca, në gjusë në finale, për i vinte Islanda. Dhe kanë edhe një moment, më falet e një moment me tifozë, unë i kalë të mëtë. E kanë tifozërin që të mirë? Jo, e kanë një moment që e praktikojnë në fund deshe dhe gjatë në deshe, së është një loj festimi të tyre që është shumë i bukur islandezve, dhe më thënë. E kanë veçanë, dhe duke që... Kitojnë apo jo, bëjnë atë loj festimi? Deri tani nuk janë poshtë ndonjëherë, kështu që nuk e dim se si e kanë përhumbje. E kanë treguar. E kanë vetëm në fitore, por ka përshtypje që edhe në humbje do ta bëjnë sërish sepse është një tregon marrëdhënien e lojtarëve me tifozët. Ka një veprim që e kryen lojtarët dhe tifozët për një herë, domethënë duart trokasin lart. Ajo është që në Islam mund të ekzistuar, por nga që Islanda nuk ka qenë prezente në këto sallone të mëdha të futbollit evropian dhe botror, nuk është parë ndonjëherë. Tashmë që ato janë aty dhe është shumë e bukur ta shohësh dhe mos harrojmë që është një popullsi me 300.000 banor që sjell çdo ndeshje në stadium rreth 30.000 banor, gati 10% e popullsisë është në stadium. Shumë interesant si fakt. Ndërkohë edhe një pyetje të fundit, duke qenë se jemi në limitet kohore, nëse bëjmë një parashikim kot sa për thjesht se si dihet asnjëherë, kë shikon në finale? Kur është finalja? Kur luhet finalja? Finalja është me 10 korrik në orën 21 në Stade de France. Aty ku ndodhen ato, po s'po nuk po i përmend ato aktet se në Paris. Në Paris bëjmë lidhje të gabuar. Domethënë në Stade de France, gjasat janë që Gjermania sigurisht shkon në finale. Edhe për skuadrën që ka. Ka një skuadër që meriton të shkojë në finale realisht dhe fituesi e çiftit Itali-Gjermani do ishte në finale për mendimin tim. Edhe nëse kualifikoi Italia, do ishte shumë interesante të ishin bashkë. Ai ishte pastaj një vendosje dhe renditja UEFA-s me këto tretat më të mira bëri që krau i majt të quaj në thonjë se kategoria e parë në Shqipëri dhe kategoria superiore ishte në kraun e djathtë të tabelës, domethënë gjithë ato mirat ishin djathtas dhe majtas po shojmë Walesin që po shkon deri në finale, domethënë. Kam përshtypjen unë që do jetë Gjermani-Portugali mendimi im personal. Gjermani-Portugali. Sigurisht surprizat më pëlqejnë shumë. Nuk kam ndonjë dëshirë të madhe dalë Franca, ose kam ndonjë gjë me Francën, po nuk më duket ajo skuadër për ta merituar për të shkuar deri aty. Më duket më shumë e shtyrë nga çështja e vendit organizator, nga nuk shoh një ekip që të më japë përshtypje pozitive, them, po ky ekip pa lidhje është apo s'është organizator, ky ekip meriton të shkojë. Nuk më duket sikur meriton të shkojë edhe të fitojë trofeun. Mund të ndodh, sigurisht në futboll mund të ndodh, por ashtu si shohun ato që e meritojnë, të paktën, në kraun tjetër meriton Walesi, po mendoj që do dalë Portugalia.
sepse me çfarë ka treguar Portugalia nuk është se na ka ndonjë futboll. Nuk e di pse kam një dëshirë që dali Wales, pse të jetë finalja Gjermani-Wales do ishte shumë interesante. Do ishte interesante, por nuk ka atë prestigjin e madh që mund të ketë një Gjermani-Portugali, është tjetër ndeshje tjetër. Absolutisht. Do dukeshë sikur do fitoje shumë kollaj pastaj ndeshja finale. Do ishte një finale që do ishte e bukur, do të rishte sepse është Wales për herë të parë debutues. Dhe shkon deri në debutues shkon deri në finale dhe mund të ketë shanse ta marrë trofeun si ndodhi Greqisë. Kështu që do ishte interesante një pjesë, por në kraun tjetër nuk do kishte prestigjin e një Gjermani-Portugali, kështu që unë mendoj që të paktën me çfarë shon fush, nga një anë Ronaldo nuk besoj t'ia lejoj vetes që të dështojë edhe një herë me Portugalin, do ishte nuk do kishte shans më të mirë për të shkuar në një final në karrierën e tij. Dhe në kraun tjetër është Gjermani që edhe nëse e ka me Francën që do jetë ndeshje shumë e fortë, besoj se Gjermania ka forca të tamposhti këtë Francë me gjithë hyjet që ka Franca në ekip. Le të shpresojmë që të fitojnë më të mirët edhe mos e bë si tifoz, le të shpresojmë që të fitojnë më të mirët Gjermania në fund, shtojnë vetë. Po sa do ta thoja. Domethënë, të fitojnë më të mirët, të cilët janë gjermane dhe nëse dalin në finale siç thua ti Gjermani-Portugali, do kisha shumë dëshirë që goli të bëhej diku rreth minutave të fundit të pjesës së dytë të, domethënë gjithë sin botror që vën shtesë. Jo në shtesë, jo, se ka më shumë lezet diku te minuta 85-87 për t'i treguar të gjithë tifozëve dhe njerëzve që ne dim ta lodhim skuadrën kundërshtare, t'i marrim dhe golin në fund. Ky ishte thjesht një parashikim tifozi. Shpresojmë mos dalin nga e kundërta që çonë Ronaldo nga fundi. Jo, të shpresojmë që jo. Lendi, të falenderoj shumë që ishe në studio, edhe suksese për gjithë të një muaj bashkë me Çerçanin dhe Viola Spiron, që i keni dhënë Euroscanner çdo mbrëmje në Ora News. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ne. Të dashur miq, ne kemi mbritur në fund programit për sot. Nga nesër në vazhdim do t'jeni përsëri me kolegen tim të dashur Stella Kotri. Bashkëtakohemi përsëri të ditën e ardhshme. Mirupafshim deri atëherë.